Mjekët e infermierët mund t'i therrasin vetëm me një buton. Të gjithë pacientët e klinikës së endokrinologjisë do të kenë kushte më të mira pas rinovimit që i u bë kësaj pjesë të qendrës kryesore spitalore. Kështu pas investimeve, drejtoresha e saj Venera Berisha Muharemi po e konsideron klinikën si të pa konkurrencë në rajon. Klinika jonë tani në pa modestit të tani infrastruktur më të mirë si edhe klinikat private në rajon. E në përurimin e punëve të kryera nuk mungoj ministri në largimi shëndecis Uran Ismaili. Është knaci të shish se fundet të cilat nuk abuzohen më, për tani kthehen në investime direkte për qytetarët, por ashtu edhe për personelin shëndetësor. E drejtori i shërbimit spitalor klinik universitar, Basri Sejdiu, u kujdes të kujtoj meritorët e këti investimi. Përveç investimeve që ndo nga qështu kreja, edhe donatorët, po me rreth 130.000 euro të ndara nga donatorët dhe ministria, kjo klinik, përveç në gjyrosjes, ndërimit të dyshemes, ndërtimit të pritores së re, modernizimit të salës së edukimit, ka siguruar edhe televizor për se cilën dhomë të pacientëve.